Deputeti socialist Pierre Indreu është i vetmi që ka dalë kundër majorancës duke kritikuar aksionin e forcave speciale, si pasojë të cilit u arrestua ish kolegu i tij Arben Doka. Në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar, Ndreu i ka cilësuar skandaloze veprimet e policisë pas ditën e së dielës. Kam rezerva për mënyrën skandaloze të veprimit me zotin Doka, me mënyrën se si e kanë arrestuar, sjelljen e shëmtuar që kanë bërë forcat aty dhe aplikimin e dy standardeve në një grup quhet grup i parëndësishëm dhe merret një prokurori lokale. Në një grup tjetër, thash nuk gjykoj provat, në me ka prokuroria krimet të rënda. Por deklarata e Ndreut është lënë në heshtje nga kolegët e tij, të cilës sërish janë marrë vetëm me opozitën. Kam vetëm një koment që e kam si një pyetje, çfarë do thotë tani opozita për përdorimin politik, kish përdorimin politik të prokurorisë? Nga ana tjetër, vetë kryeministri Edi Rama në mbledhjen e grupit parlamentar socialist nuk ka komentuar aksionin e policisë, por ka kritikuar drejtorët që po i nxin fytyrën shumicës me korrupsionin dhe kesh menaxhimin. Për këtë arsye, para ditën e së martës, Partia Socialiste do të mbledh fillimisht kryesinë e më pas grupin parlamentar. Meqense në seancën e sejmës do të votohen ndryshimet ligjore për bastet, kryeministri Rama u ka kërkuar deputetëve të mos bëjnë asnjë mungesë në këtë seancë të rëndësishme për majorancën.